bisedën e dytë do të flasim për një kampanjë Libre në biblioteka jonë. Për të biseduar më shumë për detajet dhe qëllimin e kësaj kampanje, në studio kam Labeat Hoxha, projekt menaxhues i këtij projekti. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën që na keni ftuar. Thash është një projekt Libre në biblioteka jonë, kryesisht një kampanjë, po cili është funksioni dhe synimi? Funksioni dhe synimi i projektit Libre në biblioteka jonë. Ky është një projekt i organizatës jo qeveritare CSD, Qendra për Zhvillimin Ekonomik dhe Social. Është një prej implementimeve të projekteve, ku na kemi për qëllim krijimin e bibliotekave të reja që t'i pasurojmë me dhurimin e një libri shkollat të mesme të cilat nuk kanë biblioteka ose kanë libra, po i numër mjaftueshëm të librave, atëherë t'i pasurojmë ato biblioteka. Edhe si po shkon bashkëpunimi themi me shkollat në përgjithësi? Përgjithësi me shkollat bashkëpunimi është shumë i mirë, nuk kemi prit aq mirë që mund të funksionojmë. Prej organizatës tonë kemi rreth 40 vullnetarë tani që janë në dispozicion, mbi 60 vullnetarë të kolegjit Iliria se na mbështesin vazhdimisht në projektet tona, si dhe 400 vullnetarë të shkollave të mesme, që deri më tani kemi mbledhur afro 3000 librave për krijimin e bibliotekave të reja, pasurimin e bibliotekave të shkollave të tjera, janë afro 3000 libra. Nga ka ardhë kryesisht ideja për fillu me një projekt tjilë? E keni vrejt ndosha mungesën e shumë të temit librave në përshkolla? Po, kryesisht Trinta e Kosovës nuk janë ashtë shumë fokusum nga pjesa e librave, dhe se ideja ka ardhë neve se organizatës që nga kam bërtit kolegji Iliria me funde, me dizajnët e tyre, nga kam bërtit ata gjithë mu vazhdimisht që vetëm këtë projekt, po dhe shumë projekte tjera, gjithashtu në bashkëpunim me Këshillin e Nxënësave të Prishtinës me KNP-n. Kur flasim për shkollat, kryesisht në cilat shkolla po bashkëpunani, edhe a është kampanja apo projekti, themi, një projekti fokusum në gjitha vendet e Kosovës, në gjitha qytetet, apo kryesisht keni fillu me Prishtinën? Fillimisht kemi fillu me Prishtinën, projekti do të zgjatë edhe më tutje, kemi menduar të zgjasim edhe në për gjitha shkollat e Kosovës, dhe deri tash jemi në 10 pika, ku aktualisht jemi prezent, është shkolla Sami Frashëri, Ahmet Gashi, Eshrem Qabej, shkolla Alo Aldini, shkolla ekonomike, shkolla 28 nëntori, shkolla Abdil Frashëri, e kështu me radhë. Si po funksionon? Dërgohet një libër nga qendra dhe gjithë vullnetarët që përzgjedhet vetë dhe dërgohet një libër, apo si funksionon këtë projekt? Vullnetarët aty qëndrojmë çdo ditë të javës, prej të anës deri të premtëme, fillim prej orës 8:30 deri në ora 4:30 të mbasdites. Librat i dhurojnë nxënësit, po mundemi dhuru edhe botuesit e tjerë, mundemi dhuru shkrimtarët, nxënësit, ishtë nxënësit, pavarësisht se kush do mundet me shku me dhuru një libër në shkollë, dhe momentin kur dhurohet një libër ne japim si një kupon, kur një dhuruesit i cili ka dhuru librin, kur atë kupon është emri dhuruesit, mbiemri dhuruesit, titulli i librit, që libri ka më qëndru në shkollat e tyre, mirë po në rase është shkolla mjaftueshme me krijimin e bibliotekave, atëherë atë libër e dërgojnë për bibliotekat të tjera të shkollave. Si është bërë për zgjedhja e shkollave? Keni bërë ndoshta një monitorim të themit shkurtë dhe keni pa ku po mungojnë më shumë librat apo? Jo, kemi bërë përgjithësi, se ka shkolla që shkolla i dhuron për shkollën tjetër librat. Dhe kemi bërë përgjithësi në për 10 pika tash në Prishtinë, edhe projekti do të zgjasë edhe nëpër për Kosovën e kemi të menduar, tash më zgjat projektin nëpër këtë Kosovën. Shpesh herë kohëve të fundit jemi balafaqu me ato që ndoshta nuk po lexohet edhe shumë të themi librat ose diçka se tash kanë rrë rrjetet sociale, domethënë teknologjia dhe shumë çka lexohet edhe mësohet përmes tyre. Mirë po përmes këtij projekti, kësaj kampanje, cila është me një qëllim shumë të mirë, sa keni arritur me vërejt interesimin e gjeneratave të shkollave të mesme që po lexojnë dhe janë të interesuar me lexu libra? Realisht kemi prit më pak që të jetë kjo projekti i pranueshëm, mirë po ka qenë diçka ashtu më atraktive për neve. Edhe kemi mendu që ju aqë shumë që ledzojnë tri të Kosovës. Mi për gjatë saj pikës informuse, ne kemi informu gjithë profesorat arsimtare që me qenë si një pikë informuse edhe për nëzënë se që tash këj projekt është këtu, mund dhe me dhuru libra, se edhe ata mi shtim për me pru një libra. Momentin kër te nëzënë se shtim për me pru një libra, edhe i kam e më fillu me mendu diçka për me ledzu. Do thotë, a kanë mundësi në zënësit e shkollat ndryshme me marë libra prej asaj biblioteke që formuat, me i ledzua dhe me i këthy prap, apo si funksionat? Po, libri prap do të këthejt në bibliotekë, në zënësat e shkollës vetë dhërojnë për libre, se titulli i librit është libri në biblioteka jonë, të dhërojnë për shkollën tonë. Edhe librat mundë në të zënësit me marë, me i ledzua, po prap të këthejt libri në bibliotekë, jo të humë asin libra cilat jetë të grumbulluara në pikat.
E keni mendu kjo bibliotekë që themi formohet nga nxënësit e atyre shkollave, të jetë bibliotekë që do të qëndrojë aty themi për gjithkohën apo do të jetë me një afat sa do të jetë edhe projekti, sa do të jetë edhe kjo kampanjë? Kampanja do të zgjatë tash pse që do të përfundon në Prishtinë gjatë kësaj jave. Mirë po krijimi bibliotekave të reja është biblioteka tetë e hapur. Ka shkolla rasti e shkollës Abdul Frashëri, që është një shkollë mesme e bujqësisë, e cila nuk ka bibliotekë të hapur. Edhe më shumë jemi të fokusuar taj e shkollë që të e hapim një bibliotekë, që në bështesëm të bojë një krim tre bibliotekës, që me shtinë funksion një bibliotekë të shkollave të mesme. Po, që sa ku ka fillu të themi funksionimi i kësaj kampanje në qytetin e Prishtinës? Në qytetin e Prishtinës ka fillu mandata 23 prill dhe me ndo të përfundohet gjatë kësaj jave. Që do të thëtë ka diku një muaj gati që vetë se po funksionon këtë projekt, sigurisht apo realizot ashtu si që keni mendua dhe sa është i sukses shumë për ka që kohë të sa i keni vrejt ju si temi organizuës të kësaj kampanje? Sa keni pa që është i sukses shumë për projekt? Kom prit, jo ka shumë sukses shumë, se kom mendu që tri të Kosovës nuk është që letojnë ashtu si se dhe ma herët, mirë po tri të Kosovës letëzojnë, nuk është ashtu si që kemi paramendu se që kemi një pasqyrë, një background, po është mirë se tri të Kosovës po letëzojnë dhe po binë libra vazhdimisht, kemi shumë pika informuse, tash projektin nuk është që përfundon këtë jo për gjithmonë, kemi me marrë pjesët e këpanajiri librit, kemi pas e kampanjën e përsheshet e Prishtinës, ku mund në gjithë qëtarë me pru libra për krimi bibliotekave të shkollave. Po, mirë po e keni mendu që të filloni së shpejti në ndonje qytet tjetër, apo ndoshta do duhet kohë deri sa të filloni njihën edhe qytetet tjera me projektin, me idejen, me funksionin edhe gjitha to? Fillimisht për atash si e kemi startu me Prishtinën, që me marë parasysh që me Prishtinë kena startu, me shkollat e mesme, kemi mendu dhe për tërë Kosovën, tash mu zgjeru, me Prizrenin, Pejën, Gjakovën, me gjitha pikat. Kërësish janë shkollat gjimnazës, shkollat ekonomike, shkollat profesionale. Kur flasim për bashkëpunimin e nxënësve, profesorav, drejtorav shkollës, si e kam pritë edhe cilat kanë qenë ndoshta përshtypjet e para të tyre për me bashkëpunu me një themi me një kampanjë tillë që është në të mirën e shkollës, sigurisht. Sa kanë qenë bashkëpunues, ndoshta me ja u leju hapësirat, mandej sa kanë qenë bashkëpunues nxënësit që kohë pas kohë me sjell libra, me kontë interesum për me lexu, përderisa edhe vullnetarët po qëndrojnë çdo ditë aty dhe sigurisht i vrejnë më së miri këto detaje. Po, vullnetarët qëndrojnë aty çdo ditë, siç thash më herë për orarit, etj, të gjithë delikatë gjithë mbasdite. Pranimi prej drejtorave ka qenë i pranueshëm më njëherë, kemi hasur asnjëherë vështirësi. Se është për krijimin e bibliotekave, është një projekt për trinjtë e Kosovës, për nxënësit e shkollës vetë, kështu që nuk kena pas diçka probleme gjatë kësaj organizimit të implementimit të projektit. Po, përveç erash, kur po flasim për kampanjën Librin Biblioteka jone, përmende që nuk do të ndalni vetëm në shkolla, do të merrni pjesë në panajirin e libra, do të merrni pjesë në panajirë të tjera dhe në hapësira të tjera, ndoshta edhe ku do të jetë mundur edhe ku do t'ju ofrohet hapësira, që për vetë nxënësve dhe mësuesve dhe gjitha atyre që janë në atë shkollë, sigurisht pse jo edhe qytetarët të angazhohen. E keni menduar që së shpejti të filloni me to apo ndoshta edhe në këtë, themin këtë pjesë që keni fillu në shkollat ndryshme, mundën qytetarët që kohë pas kohë me dhuru një libër, ndoshta e kanë në një qendër fokusim, apo ndoshta në shkolla, cilat i kanë në më afër? Kryesisht tash i kemi me shkolla, kemi na dhe qytetarët të Republikës e Kosovës, cilët i dërzojnë libra në për shpikat e tyre më të afërme, vazhdimisht se ku banojnë. Mirë po, tek panajiri i librit ne kemi mendu që me bënë si një marketing në erë fillimisht, me informu qëtare që mundi me dërzu libra tek panajiri i librit, tek kampanja informu se këtë ashtë me ndo të hapim i në sheshën e Prishtinës, si një kampanjë si pik informu se, po dhe ku mundi me bëgë grumbullimin e librave. Përveç kësaj, cilat janë tjera të plan projekte që së shpejti do vinë kuadrë të kësaj kampanja, apo sigurisht edhe në kuadrë t'juve si themelus apo iniciator të kësaj kampanje? Ne si organizatje qeveritare kemi edhe shumë projekte tjera. Njëre prej tyreve kemi edhe programin Erasmus Plus, që jemi gjithmonë bashkëpunim me Kolegjin Iliria, ku ne ndihmojmë trinjve Kosovës për zhvillimin e hapësirave të buta. Është një program i Komisionit Evropian, i cili jemi vetëm të akreditum prej atij komisionit, ku na mundemi me dërgu studentat nxënësat për me studiu jashtë vendit, trajnim profesional, punë praktike si edhe punë vullnetare. Kryesisht, ky projekt dhe projektet tjera, themi ashtu cili është qëllimi apo funksioni pikërisht i organizatës jo qeveritare të ju?
për përkrahjen e trinjeve të Kosovës. Kryesisht për pazhonin e të rinjet dhe nevojat e trinjeve dhe ato çka i prekupojnë trinjet. Projekte tjera që së shpeti do të vinë dhe do të themi ashtu do të jenë para publikut e që do të kemë mundësi të shohim së shpeti, ko? Tash për tash jemi të fokusuar në ekuilibrin në biblioteka jonë, se është një kampanjë informuese, ku na po ndonë me vëzhgu gjatë tërë verës, derisa ti krijojmë disa biblioteka të reja. Sigurisht. Duke shpresu që pse jo kampanja të rritët, të jetë pjesë edhe qendrave tjera, qytetëve tjera të Kosovës, po ashtu të jetë themi një pikë ku qytetarët të gjejnë veten edhe pse jo librat që tashmë i kanë t'i ofrojnë për gjithë trinjet si ndihmës për ta. Edhe duke ju uroj shumë suksese, po t'falenderoj shumë për gjithë informacionet që ndajte me ne. Faleminderit për juve. Ju uroj shumë suksese edhe një herë. Faleminderit gjithashtu.